mos më dorëzua asnjëherë. Pa marr parasysh se sa e shtirë është situata, pa marr parasysh para gjykimit, pa marr parasysh gjithçka që ka ndodhur në jetë, duhet asnjëherë mos më dorëzu edhe me vazhdu qëllimin tonë që e ki edhe rrugtimin të para. Rregull Albiona, faleminderit shumë. Tash banorët po i pyes, si ka qenë me jetu me Albionën gjatë këtyne ditëve? Si e keni pa, si lojtare, si vajzë? Po folion, se kërën pyetja Albiona folion gjatë. Hajde. Artisa që shëti në krejt, bëse edhe jashtë edhe këto mrena, unë këtu jam konë këndështore, më i me thonë maj furt. Se në gjitho hapë që ka bo kjo, unë jam konë gjithë mund dyshus. Edhe këmë këndështu se më ka mërmenja që kjo ka vetë së thjeshtë sa për luj. Po veç du mi thonë se bravo për shembull që ki arrit deqë të, se edhe nëse ki pas luj, nëse ki pas mashtrim, nëse ki pas viktimizim e krejt, mendoj se një person tjetës kish mujt më arrit deqë të ku je. Ti, për këto mi me thonë bravo, respekt, ekipi me jem. Për mua Ardisa, hajde. Menoj që Albiona ka meritu mësë miri me qenë tu, bile se kam prit venin e parë ose venin e dytë, kam qenë me smërgimit dhe Albionës, po kam uru të ishte në vend parë pse jo. Mendoj që ka tregu që është një vajzë shumë, shumë e vendosur dhe bënë gjithë shka për atë që do, një vajzë shumë guximtare, edhe një vajzë që ka tregu, si që tha dhe vetë, që pa përkrajën e askujt, ka bërë atë shka i ka ndje zemra. Mendoj që është një vajzë që këtu ka zbulu dhe vetën, ka zbulu në gjithëve dhe publikut që ka një zët mrekullueshëm dhe në të ardhmen i uroj me gjithë shpirt bëhet një këngëtare shumë e mirë. Na ka tregu që është një vajzë që secilit nga ne këtu qoftë edhe banorëve që janë largu, i ka qëndru pranë në momentet e tyre më të vështira. Ka tregu që është një vajzë shëmbullore dhe ka tregu që është një vajzë shumë e dashur. Unë për veten tim jam shumë krenar dhe shumë i nderuar që e ka njoftë Albionën. Edhe mund t'i them që është një vajzë shumë shumë e mirë dhe e du shumë. Magi? Urna. Për Albionën. Qa bune, që shë? Që mirë. A e mirë. Qa kua nëse? Qa lojësan, që shtu pëmunuëm. Nëjësa. Ti se ke po Albionën? Une, mas pori, kur jo morë të, jo më konë më safire. Tane, unë këmë kalu shumë mirë, që atër me Albionën. E tane, jo më hi për në me banure. Po? Edhe unë jo më ko shumë e krenune që Albionën ka kalzu historinë vetë. Unë këmë po për YouTube-es. Edhe, e këmë po vetën, nëjëse, mu më lënë në shpisë më rana, po gjithësësë. E këmë po vetën që këmë kalzu në sezonin e por historinë, ku ka mujtë me morë shambullë shumë femna në botë, që duhet mja të dollë. Po, nashtë ta dhe Albiona ka përdur pak i diskëm, su kam interesan heqë. Po gjithësëse, sa ka piskitja ka rritë qëllimin, urime, fiturja. Qekaqë. Okej, Magi. Okej, diri dohë. Në kanë shku veshtë, mëj, do të më shku të mjeti kur dollëm tonë. Po, su pej Albiona sa? Po. Stjerë s'kam bërtit këto veçanë. Jo, une, të veshte. Hajde, Liridona. Edhe une jam shumë e kna që e këmë juftë Albionën, së qikë shumë e mire, doshën e respektushme. Për loj nuk po di shka me thonë, ta shë e ka pos loj, e ka pos ma shumë. Halali kuf se ka mujtë me mojtë dhe një qëtë pikë, se ka dove që ju dalë e zbulohet ma shumë. E ka miritu, se një me përsvita të kohën e pora që i ka mojtë të munu shumë. E kam meritu, e kam meritu, kështu që vështu të kejse. Po të kam e dha. E kam meritu, e kam meritu. Juve? Nëjse pa e komplit keni, po hajtë. Okej, sa. Juve? Unë kam qëndit parë me Albionën edhe bashkë kemi kalu 3 muaj. Edhe këtu 3 muaj janë si një vit, sepse jemi 24 orë bashkë. Edhe arrinë të njohësh një dimension tjetër nga i që personi shfaq. Unë e di që Albiona jashtë konturit lojës, është një femër e guximshme, e ka treguar edhe këtu që është e guximshme, po është një gotë shumë e mirë, edhe shumë e dashur si që shfaq këtu. Besoj se ka meritu se ka dhënë shumë nga vetja këtu, ka dhënë durim maksimal në sfida, gjë që asë njëri nga nese ka bërë këta. Ka kalu shumë situata dëvështira, ka pas debate shumë të forta që i ka përbaluar në mënyrë më të mirë të mundshme.
Edhe besoj se e ka meritu që t'jetë në finale. Kështu që vetëm i uroj suksese në t'ardhmen. Ok, Juve, edhe Mërgime. Mërgim? Mu më bëhë qefi për Albionin që e ka mërë guximin. Mm-hmm. Edhe ka vendosë diçka për vete, do me thonë, vete nuk i kam ndëgju tjertë. Se dikur vjen koha që duhesh mu me vendosë diçka vetë, se me anisë mingu tjertë së më arritë diçka në jetë. Do me thonë Albionin e ka mërë këtë guxim. Halal i qoftë, finalin e ka meritu. Ato edhe une jam shumë, do me thonë, një sigur që e ka meritu finalin Albiona. Albiona është një vajzë me një karakter shumë fort, e kina po dhe vetë. Albiona është një femën që është e vendosë, që e thonë edhe këta, është një femën që nuk lëshon pej, halal i koftë, se shumë izën e rasteve më konë që është e sulmume. Kjo i ka kriju situata që me sulmuna, po më konë që është e sulmume. Në i famën, mendoj që fështirë një famën që kishë mujtë mi a dalë, qështu Albioni ja ka dalë, halal i qoftë edhe të këshirëm tutje. Regull Mërgem, faleminderit. Pupa, komentet e tua për Albionën. Albionës du t'i them që një vajzë luftarake, që ditën e parë, deri sot, mendoj që ka dhënë pozitivitet, dhe shpresoj që ta marrë atë që ka kërku, sepse vërtet ka qenë guximtare dhe pozitive. Respekt për Albionën. Faleminderit Pupa. Edhe ta si përfundim ja hapim fjalën Antigonës. Komentet e tua për Albionën, Ante. Albiona, do të kisha dasht na kishte dhënë atë pjesën e dobët veten, të cilën ajo aq hermetikisht e ka mbyll brenda vetes, është një vajzë tipike shqiptare e cila kalkulon për mas me e lëndu kër kanë, po gjatë rrugës normalisht që ka me lëndu njerës, sepse 24/7 në ekrane televizive kanë mërshit gjana, kanë mërshit gjana të cilat pastaj duhet me i arsytu. Albiona i ka mbrojt qëndrimet e veta në mënyrën e vetë, vërtet si një luanesh. Nuk du me hynë detale sa ka qenë e sinqert, sa ka qenë loja, kas ka qenë loj. Për pos lojës, aty mrenda 3 muaj ditë, Albiona ka tregu një kokëforci të papame, në atë që ka jo ka dëshiru. Edhe vërtet është një vajzë e cila nëse ka në një qëllim, ajo ka me e arrita qëllim. Vërtet ka tregu që është shumë luftarake. Edhe shumë këngulse.